Çdo veprim që bëhet në kuadër të sigurisë Republikës Kosovës, sigurisht që Serbia reagon, sepse ka reaguar edhe për dronet që i kemi, reagon edhe për armatimin që e blejmë, reagon edhe për uniformat që i kemi, por megjithatë kjo ka qenë e pritshme që do të reagoj edhe për krimin e kësaj force të sigurisë, një kombinim policor-ushtarake që është shumë e nevojshëm në Kosovë, pasi që ushtria jonë nuk e ka të drejtën përderisa është KFOR-i në Kosovë të kontrolloj dhe të garantoj sigurinë e kufijve të Republikës. Kjo është një forcë që sigurisht që nuk do të ketë ndalesa nga KFOR-i, sepse do të ketë një përvjedhje në atë kushtetutën e KFOR-it, sepse nuk është ndaluar, diçka që nuk është ndaluar mund të ekzistojë. Por unë hedhi shqetësimet e mia për emrin e kësaj force të sigurisë, sepse ka mund të gjendet emër tjetër. Gjandarmaria ende sot vepron në Serbi dhe Gjandarmaria e kontrollon kufirin e Kosovës nga Presheva e deri ku është kufini që kontrollohet me Serbinë, është Gjandarmaria Serbe. Gjandarmaria Serbe ka qenë edhe në vitin 64, edhe në vitin 74, edhe në të gjitha kohët për Rankovicit e tek ne është quajtur e forca e kufirit është quajtur Gjandarmari. Prandaj ka mundësi që ky emër të mos ekzistojë sepse është emër i vrojshtë, është emër që nuk duhet, është di që është term që përdoret edhe në Francë, që përdoret edhe në Itali, por megjithatë mund të gjendet një emër më i butë për neve. Është emër i vrojshtë,